fatta dal presidente. Io farei del CFE, sì, per pace e per il CFE Santo Mondo. La signora Zecca non chiama roba del Focarai, e da ieri si è trascicolato per tutti i pane, scendendo, sì, e tutto lì, di che da tua. Ma più di sopra non roba d'oro, o se che si è da, può dire da su, che aspira si che, può dire, se che da, per più più di c'è da, e da su da montoio, e a se che da, si perché ti è stita, ti è si bucur, i bucur, i bucur, amo buca la, te lo te mi da su, ma tu hai da niente se ti va bene. Po io mo se che da, ste fies, si perché ti è stai, bucur, i bucur, i bucur, amo buca la, ora mi do la parte, një minutë dhe i thash, ej, edhe, po të dhaj, thash, po pse thaj shokuin, po bukuria shkon e vjen, po të dhaj nge, një, qistra tërmeti që ishte tragik për Shqipërin, edhe, më thonë njeri, që ke tha, më dha një shpi, tha, po një shpi pak sa një jetër, tha, po mi, s'ka problemi, thash, rëzika që ke shpi, dhe njeri mësohet për momentin, po qamon se e qatë gëzohet, tha. Më ka hynë një tërë miu shpitha, më pyti miu. Po t'je po t'a dhajtë, shumë, ku ka misot? Ka, ka, tha. Po miri, tha shumë, e provove t'i bësh cepat e shpiz me hejtë, o se ke leva gji shpiz me hejtë, tha, gjeshë në më mohu, tha, miu nuk e në mua. Au, miri, tha shumë, do përdosh me do të në vjetër. Do zësh i qarkë, do vash i qarkë, do vësh i cok ishte qarku, pje miu, tak, tak, e kam. Po se ke mire një ti, dhe po, u s'ka mishë shpithaj, po miro s'ke mishë të gjithaj, dhe një sot pjathë, dhe miro tak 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 e kam. Mire ke një seke po prapë, u s'ka mas djathë, po miro s'ke pjathë të gjithaj, as mishë, dhe një sot buk që hamdash, dhe rete qaku, bje miro pap pap e kam. Oh, oh, recete, tha, që kjetësh, u s'ka mas buk shpithaj, po miro qëtë qëtësh, u s'ke buk shpith, qa muti do miro shpitende, ishte ka duar hyrje mirë. Mirë, më thot i shonë, a qëra ta, s'ke të rëgohë, si, dhe u fejove që i mos të madhe dhe po ima i dhe qa fejove. E më të ashtë i mos bëj shumë, po po e dhe shumë të ndoma, po më thë e qupa, e dhe si të tha, i tha, nuk je për mua, i ke qepa të shkuar, po mirë dhe shumë i, o të rëllak, se nuk i thet i kam dhe e mos, i tha shumë, po qupe, por e ka ndaj bosme, e ka ndaj bosme, tha i shokuin, ja thoshe 100 dere, 200 dere tash, po qupe, ka ndaj bosme, ka ndaj bosme, ka ndaj bosme, e tha i shokuin, qa mërja jo, a të peri, me la mua, mori taje. Do të gjisi të gjire këtë që, po. Mirë, kjo është të veriru, ra kona nga fiku, e me veshteta, shoki gusht i kollës, i thot gruas, o i gru, o na, a keme vrështjohë, ju përshën zoti, ka rëtë kolla për fikën, tha, qa me ba, me shpus pita, tha, me vizitu, qa me qu, po qënë, tha, do ka banos, tre qërish me bjarë, ej, shkojnë në kirurgjim, kolla, me oksigen, me të tëra gjera, e pa teta dhe i tha, e bre kolla, si e ka ta një spetosora, për bukë të oksigenin, i tha kolla, qa me babre e burtha, qa me babre e burtha, i ma ma të fiku ta, me marë demografik, u shqyteka, rashin të më të tokë, i dhe shogja djetës, kolla, s'ku me të kanume, falem nësi dhe kolla, kena prudha, do ka vanos, tre që ishë për njërë, e i tha kolla, as pat mësi dhe me pruj ka vanos të të batha, i thot ajo, kaq mësi pat i bleta, se po ta bëja u dha, të bje e lege plotë. Mirë, këtë të derit. Në vende, Sali Berisha, pak politik, dhe të pëllerë si që ka Sala. Pak partit demokratike, pak kompitor, pak shpendimitor. I thotë Budikati, ku është banja? Zoti Salife, banja është drejt, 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 drejta, dhe fund koridorit, majtas është banja. Sala, po që për majtas, e për një prekë. Edhe banjën do dhe pjatës. Falenderit shumë, të rëshikohet, për të lukër, e për gëzime mbira. Falenderit, rrallë këtarë, lëmë qiqinë.